Vatikani, duke i vlerësuar cilësitë e mira dhe diturinë e tij, më 6 mars të vitit 1656, në moshën 31 vjeçare, Pjetër Bogdanin e emëron i peshkëv të Shkodrës, ku shërbeu deri në vitin 1677. Ndërkohë, ka qenë i ngarkuar njëkohësisht edhe me administrimin e kryedioqezës së Tivarit deri në vitin 1671. Më pas, në vitin 1677, emërohet krye i peshkëv i Shkupit dhe administrator i gjithë mbretërisë së Serbisë, post të cilin do e mbante me dinjitet deri në vitin 1689. Në vitin 1677, emërohet krye i peshkëv i Shkupit dhe administrator i gjithë mbretërisë së Serbisë, post të cilin do e mbante me dinjitet deri në vitin 1689.